Tashmë fshatrat Labove Madhe dhe Labove Vogël janë bërë të aksesueshme fal ndërhyrjes së batalionit Xhenjo dhe mjeteve të bashkisë. Gjatë ndërhyrjes u bë hapja një rruge të re, e cila mundëson qarkullimin e banorëve dhe mjeteve drejt këtyre fshatrave. Kjo ndërhyrje rikthen lëvizjen dhe lehtësimin e përditshëm të banorëve të zonës. Shumë mirë është bërë, mjafton kështu, po është 100 metra rrugë aty që po su bë me beton nuk vi makina lart. Ajo ishte gjë më mirë që të paktën ikën makinat, po të shtrohet ajo me beton, do të dalin dhe makinat këtu. Që te kthesa që kthesh po kështu, nderi te porroj është e vlefshëm. Na porroj, dhe nderi te dera e varrës do të shtrohet me beton. Rruga është shumë e mirë, është shumë e mirë. Na vjen ndim të gjithëve. Nuk kishim kur të mirë ushqime të tëra, nuk kishim kur të mirë. Tani jemi të kënaqur që na hap rrugën. Sipas teknikut të batalionit Xhenjo, Muhamet Guza, kjo ndërhyrje në këtë aks rrugor ishte i domosdoshëm për të rikthyer sa më shpejt qarkullimin në këtë zonë. Vështërsitë në hapjen e këtij aksi ishin kryesisht tek proji ku ne jemi aktualisht, për arsye sepse ishte një lartësi për rreth 5 metra që duhej vendosur tumbina për kalimin e ujit dhe mbushje me material çaku. Ky bypass në këtë segment rrugor është afërsisht rreth 1.2 kilometra. Aktualisht ky është i kalueshëm nga gjithë llojet e mjeteve, nga mjetet e vogla, përkombësore dhe mjetet e rënda. Në këtë segment rrugor është punuar në fillim për hapjen e trases, pastaj është bërë mbushja me çakull të trash, në fund është bërë shtresa e fundit me çakull të imit. Kjo rrugë nisur nga tereni ku është realizuar është plotësisht e qëndrueshme dhe me siguri plot për kalimin e mjeteve. Vetëm pas 2 muajsh izolim për shkak të dëmtimit të rrugës që lidhte Laboven e Madhe me Laboven e Vogël, tashmë është bërë i mundur kalimi i mjeteve. Ndërkohë, pritet që në ditët në vijim të ketë edhe një ndërhyrje tjetër me mjetet e bashkisë në një pjesë të këtij aksi, ku ende paraqiten vështirësi në qarkullim.